në radhë parë falenderojmë në gjithë strukturat shtetërore për mbështetjen që na dhënë. Kemi 3 ditë këtu bashkë me ta për tërë ndihmën që na dhënë deri tani. Dhe fal Zotit, unë deri tani nuk kem patur asnjë viktim. Janë marrë masa të gjitha, i shikojnë gjithë deputetët, gjithë strukturat, gjithë shtabi i emergjencës prefekturës, kanë qenë gjithë në këmbë. Vetëm kemi pasur një problem nga opozita, e cila krijonte raste, i thosh njerëz dhe mos largoni, krijonte incidente dhe edhe në natën e kaluar bënin telefonata në stacionin televizive ose të policia, vinin atje dhe nuk pranonin fikrin. Kishin dhe bënin vetëm sa për show. Kështu që i bëj thirrje atyre të mos merren me këtë probleme, po të ndihmojnë popullin të dalin nga situata që kemi tani. Pastaj le të merrem me një tjetrin. Situata e emergjencave civile është njoftuar nga qendra e monitorimit të motit në Slovaki, dhe nga Shërbimi Meteorologjik Shqiptar që me datën 28 Ministria e Brendshme, Drejtoria e Përgjithshme e Emergjencave Civile ka informuar imtësisht dhe hap pas hapi të gjitha shtabet e emergjencave në prefekturat Vlorë, Fier, Gjirokastër, Berat edhe Elbasan. Për këtë janë marrë gjitha masat dhe janë angazhuar strukturat e policisë, strukturat e forcave të ndërhyrjes shpejt, strukturat e Ministrisë së Mbrojtjes, të emergjencave civile dhe gjithë shtabet vendore dhe janë angazhuar për të parandaluar emergjencat civile, por nga historiku i emergjencave të ndodhur në Shqipëri dhe nga statistikat, rezulton që kjo emergjencë ka ardhur me një intensitet shumë lart të rreshjeve të shiut në rajonin e Gjirokastrës, të cilët kanë shfryrë në ulumin Vjosa. Dhe është koha më e shpejt që ka ndodhur. Duke u referuar në ngjarjeve të ndodhura në vitin 71 dhe në vitin 2005 në këtë rajon, është shkalla më e lartë dhe intensiteti më i lartë i rreshjeve për një periudhë gjatë, gjë që ka shkaktuar shpërthimin e shtratit të lumit të Vjosa dhe derdhin në dy krahat, duke dëmtuar kryesisht komunën Levan, komunën Novosel dhe komunën Fragull, me rreth 1100 familje prezencë uji në lartësinë mbi 1 metër në katin e parë të banesave. Janë evakuuar deri tani 300 familje, 140 familje në zonën e Levanit, 110 familje në zonën e Novoselës dhe 30 familje në komunën e Frakull, 30 familje në Urën Vajgurore, 15 familje në Memaliaj, po kështu janë evakuar rreth 10.000 krerë bakti. Problem ka qenë rezistenca e banorve, sepse ende nuk është krijuar kulturë në komunitetet e rajoneve qoftë jugu, qoftë veriut, për ta lënë shtëpit kur njoftojnë shërbimet e specializuar meteorologjike dhe ato pushtetit vendor dhe pushtetit qendror. Gjë për të cilën ne kemi hasur rezistencë, sepse nuk donin të lëshonin banesat. Pastaj, kur i kapte paniku gjatë natës, kërkonin ndihmë, gjë për të cilën ne tashmë e dim shumë mirë se asë forcat e NATO-s nuk operojnë natën, jo strukturat tona operacionale. Gjithsesi, unë gjej rastin ti përshëndes gjithë strukturat operacionale të ushtrisë, të policisë, strukturat e emergjencave civile, të qendrës vullnetare të emergjencave civile dhe gjithë rajoni dhe vullnetarët, si edhe shërbimet në zonë, sepse shumë peshkatarë kanë ndihmuar me mjetet e tyre private, që kemi bërë të mundur edhe gjatë natës të evakuojmë madje familje shumë në rrezik dhe kryesisht gra dhe fëmijë e pleq, për të cilët ju është dhënë ndihma e parë dhe janë dërguar drejt për drejtë në spitalin e rajonit të Fierit. Situata vazhdon të drejt përmirësimit, nivelat e ujrave kanë në ranë më shumë se 1 metra dhe tashmë jemi më të qetë në operacion që po zhvillojmë. Sigurisht që kjo është një situatë që është situatë e trashëguar, nuk vjen edhe nuk ndodh sot për herë të parë. Ne përfitojmë nga rasti, nderuar kryeministër, që t'u bëjmë dije që një projekt për sistemimin e gjithë rrjetit kanaleve për komunën Novoselës, që është dorëzuar Ministrinë e Bujqësisë në vitin 2011, të mund të zbatohet dhe të implementohet sa më shpejt jetë e mundur me përmirësimin e situatës. Po që se kjo gjë do ishte bërë edhe do ishte e kaluar, le të themi, që në 2011 do ishim në një situatë shumë herë më të mirë sot. Megjithatë, në mënyrë të veçantë, pa dashur të përshëndes dhe të falenderoj dhe drejtorin e emergjencave civile, unë dua të falenderoj nga zemra strukturat e policisë qarkut Vlorës, grupet e gatshme të forcave të ndërhyrjes të shpejt, Delta Force në mënyrë të veçantë që na ka asistuar në operacione edhe delikate edhe pak vështira. Dhe në të njëjtën kohë u bëjmë dije gjithë banorve që ne kemi marr masat për të siguruar të gjithë sasinë e bukës së nevojshme edhe të ujit. Rreth 6 tonë uji janë prezente këtu edhe sasi buke, ndërkohë që ka filluar dhe operacionet për shpërndarje në zonë.